Jemi kthyer në akuzë, në rubrikën tonë më të preferuar dhe është me ne Margarita Kola, si akuzatore. Çfarë do na akuzoj Margarita sot? Më duket se akuza juaj dhe kë akuzoni? Akuza ime është për veprën penale të plagosjes me dashje të sistemit të drejtësisë dhe të akuzuar janë të gjithë aktorët e sistemit të drejtësisë. Pra, ne dhe të gjithë ndojshën ngjarjen e vrasjes të gjyqtarit, që si ishte e pakët. Më thënë, të vrasësh një person në sallën e gjyqit. Në sallën e gjyqit është një nga ngjarjet më ekstreme, saqë të them të drejtën, Margarit, më kujtoi vrasjen e mikut ton Santos. Në mes të qytetit, një kërcënim për të gjithë, dhe unë nuk e di, domethënë, si ndiheni ju e para si avokat njerë, dhe si ndihet i gjithë trupa gjyqësore, si ndihet. Si domethënë, kjo situatë, a ju ka prekur të gjithëve dhe si është revolta juaj dhe ku t'i drejtohet ajo? Natyrisht që ngjarja është natyrisht tronditse dhe s'ke fjalë ta shpjegosh dhe është shumë komplekse. Prandaj dhe akuza ime i drejtohet shumë të akuzuarve. A ti po flet për një vrasje tjetër? Për shkak se ngjarja është shumë komplekse. Një vrasje më të rëndë se kjo? Ajo që ka ndodhur natyrisht është një ngjarje shumë e veçantë, por që si ngjarje jashtëzakonshme, ajo ishte një ngjarje e paralajmëruar. Sepse në këtë deregje që ka arritur sistemi gjyqësor, natyrisht që priteshin, ndoshta jo kështu profetike që do ndodhte kjo ngjarje, po priteshin që ndodhin skandale të vazhdueshme siç ndodhin. Kush është arsyeja që unë mendoj që sistemi i drejtësisë dhe unë akuzoj që sistemi i drejtësisë është plagosur rënd me dashje. Ka një kohë të gjatë që mbi sistemin e drejtësisë ushtrohet presion i vazhdueshëm nga të gjithë ata që duan që sistemi i drejtësisë t'i shpëtojë. Të gjithë ata duan që sistemi i drejtësisë të mbahet i pozicionuar në mënyrë të tillë, nën presion të fortë, në mënyrë që ai të kontrollohet sa më mirë. E dyta, sistemi i drejtësisë tonë i ushtrua një reforme e cila në krye të herës filloi me teorinë që duhet të rikthejmë besimin e publikut tek sistemi i drejtësisë. E keni parë kur është bërë reforma drejtësisë? Po, kjo ishte ideja. Një prej objektivave ka qenë e para të rikthehet besimi i publikut tek reforma në drejtësi, tek sistemi gjyqësor. Më falni, ngjarja e sot e 3 ditëve të mbarshme, po dhe ngjarjet e sotme, sepse sot që unë po akuzoj, 2 persona janë arrestuar përkatësisht në gjykatën e Vlorës një avokat dhe në gjykatën e apelit të Tiranës përsëri është arrestuar një person tjetër, i cili në të 2 rastet është thënë që kanë pasur konflikt me punonjësin e sigurisë, që do të thotë që këta kanë kundërshtuar punonjësin e sigurisë dhe sipas medjave njëri prej atyre personave kishte thënë ju duheni vrarë të gjithë. Pra, këtu ka një armiqësi midis sistemit të gjyqësorit dhe publikut. Dhe ajo që po them unë është, a ka nevojë më të flitet nëse reforma e drejtësisë është e suksesshme apo jo, kur pikërisht kjo ngjarje na tregoi që jo vetëm që nuk është rikthyer besimi i publikut te drejtësia, por është prishur dhe ka arritur në ngjarje të tilla që të dëgjova me shumë vëmendje. Por nuk e pranoj 100% akuzën tuaj, e kundërshtoj, sepse vetë ju gjyqtarët jeni marrë dhe i keni zvarritur ndoshta dhe shumë gjyqe për ca probleme që duhet ishin zgjidhur tek shqiptarët që në krye të erës. Toka ke i Zotit nuk është kthyer akoma. Dhe ky është një varr i madh i hapur që mendoj nga goja mos art asnjë gjë, do marrë në qafë dhe shumë profesionistë të tjerë. Ndaj të njëjtën mendim me ju, prandaj kam shumë të akuzuar. E para një. Kjo ngjarje që ka ndodhur, akuza e parë i shkon qeverisë. Ne kemi dëgjuar pse
ne kemi dëgjuar... Kujt qeverie? Qeverisë të asaj kohë, Berishës, që bëri ligjin famkeq? Unë po flas, po e marrë... Kujt qeverie tani? Në kontekstin... Po jo, emër. Po ta them, qeverisë të tanishme. Po. Qeverisë të dikushmes që bëri ligjin famkeq? Shiko, unë jam avokate dhe unë do flas një për provën konkrete. Dhe do ta lis në kontekst dhe me provat e kaluara. Kemi 3 muaj që lançohen gjyqtar dhe prokuror nga kryeministri i vendit me emër dhe me figurë. Dhe lançohen në një vend ku dihet shumë mirë që besimi i publikut ndaj drejtësisë është për tokë. Më thoni, për mua është i hedhësh benzinë zjarrit, akuza e parë. E dyta, kush e ka për detyrë të krijojë siguri në gjykat? Qytetari, i cili do të mbrohet një lloj si gjyqtari, si prokurori dhe si avokati të jetë i mbrojtur në gjykat, apo e ka për detyrë shteti të krijojë një shteti e ka në rregull, kur hyn kryeministri ta mbajnë telefonin aty, s'ke shanse, as telefonin të marrësh ti, jo më revolje dhe pistoletra kështu hashiqare. Unë po them në gjykat, kush e ka për detyrë? E ka shteti ta krijojë siguri. Shteti pra shteti. A e dini që jemi rast unikal që në gjykatat tona ruhen gjukatat me polici private e dashur, jo me polici shteti. Po e ka bërë me PPP këtë po thua? Po pra, jo me PPP. Unë, këtu ka dalë... Se ka hequr dorë policia shtetit nga siguria? Jo, pra, ka dalë një akt administrativ i cili thot kështu, pra ndaj dhe unë akuzoj. Ky akt në vetë e ka quar edhe ky, drejtësini ka dhënë dhe ky një shkelm tjetër. Sepse gjukatat janë të pavarura, nuk duhet të mbrohen nga policia e shtetit, por duhet mbrohen me polici private. Do më thënë, Marga, kam një direkte. Janë të pavarura, po pse janë të pavarura dhe nga ligji? Nuk duhet jenë të pavarura. Po këtë po them pra, se akuzove kryeministri. Tani me qëse a i sështu po e mbroj unë. Nuk jam me të po e mbroj. Po them këshu. Kush do t'a godasi sistemin gjyqësor? Kur shkel vetë sistemi ligjin? Pikërisht të po them. Kur gjyqtari fshie pas mantelit, ja po ta them, pas mantelit të gjyqtarit. Dhe kur e vret drejtsin dhe besimit e drejtsia, me nga dal, pa pistolet fare. Unë mendoj. Dhe e fundit, që është gjë më e rëndë që ka ndodhur. U mblodh gjyqësori, por nuk u mblodh për të gjykuar ngjarjen. U mblodh për të mbrojtur veten. Pra nuk tha, çfarë ka ndodhur, pse populli nuk na do. Por tha vetëm kaq, si do mbrojmë ne na populli. I akuzuari i dytë. I akuzuari i dytë janë vetë gjyqtarët. Ata gjyqtarë të sistemit, të cilët janë të korruptuar dhe kanë qenë të korruptuar, ose ata gjyqtarë të paaftë, të cilët nuk zbatojnë ligjin dhe nuk i japin të drejtën qytetarit, i cili në përgjukata, a e dini që ka gjyqe nga 16 vjet, nga 20 vjet? Unë kam një çështje që 16 vjet nuk kam mbaruar punë, kam mbaruar vetëm në shkallën e parë dhe pres të më dalin një datë në apelin administrativ. 16 vjet. Po këto janë diskutuar ndonjëherë këto? Këto diskutojnë këto? Këto diskutojnë, po diskutojnë në rrethe të mbyllura të cilat shoqërohen me ngrënien e një dreke të shishme, pirjen dhe ngritjen e një dollie dhe mbaroj kjo gjë dhe pastaj harrohet kjo histori. I akuzuari tjetër është prokurori i cili ka mbushur burgjet në përmjet gjukata dhe prokurori nuk qënë prova në sallën e gjyqit dhe gjukata noterizon vendimet e prokurorit. Pra, ky është kontributi dhe akuza tjetër ndaj një të akuzuarit të ri, që është prokuroria. Kush janë të tjerë? Janë avokatët sekserin nderuar, që shkojnë i çojnë lek prokurorit edhe gjyqtarit në mënyrë që të mbyllin çështjen. Dhe këta kontribojnë që të bëhet ky sistem që kemi tani. Dhe të gjithë këta aktor, a e dini kam pasur një rast për para 3 ditësh. Oficeri policisë gjyqësore kërkon klienten time që të shkoj të japi dëshmi. Klientja ime sipas Kushtetutës Republikës Shqipërisë do të shkoj me avokatin e vet. Avokatja e vet nuk është aty. Në atë moment sepse është e zënë. I shkruan oficerit policisë gjyqësore, i nderuar, më lër një takim tjetër se dua të ushtroj të drejtën time, të vete me klientin tim dhe klienti im të ketë dëshmi. Oficeri i policisë gjyqësore përgjigjet sikur Kushtetutën ta interpretoj në kopshtin e babait vet dhe thot, "Serdhi, nuk ka problem për mua." Pra ky njeri do të çojë një dosje në gjykat pa marrë dëshminë e personit i cili ka bërë kallëzimin penal. Dhe kjo është kulmi i çdo sistemi. Dhe kjo ka ndodhur në mira raste. Kjo ka ndodhur në mira raste dhe unë të tregova një rast. Dhe ky rast
tani që të dalim... Që nga garip ky... Shumë garip. Që nga garip ky, që ka lamet garipi ky. Po, ajo që më ngiret mua tani të bëjë, të shkruaj një letër krye prokurorit, dhe t'i çoj një letër KLP-s, dhe KLP-ja të pres një përgjigje nga KLP-ja dhe nga ILD-ja. Jo, desha të dalë, do me thënë, edhe këto janë të akuzuar të tjerë, institucionet të cilët e vrasin me dashje sistemin e drejtësisë. Sepse në qoftë se të gjitha këto institucione, prandaj të thash është kompleks, të gjitha bëjnë punën e vetë në një proces zinxhir, atëre sistemi i drejtësisë do të funksionojë. Do e përsërisësh edhe një herë akuzën tuaj dhe do i drejtohesh asaj kamere. Po. Unë akuzoj çdo praktikues të sistemit të drejtësisë, të cilët të gjithë kanë plagosur sistemin e drejtësisë, e kanë sjellë në këtë deregje, është plagosje e rënd me dashje, sepse të gjitha njerëzit se njohin mirë sistemin e drejtësisë, nuk e kanë bërë pa dashje, e kanë bërë me dashje, dhe të gjithë këta akuzuar duhet të mbajnë përgjegjësi dhe jo të thërrasin si palë tjetër ndërgjyqëse popullin. Populli nuk është i akuzuar në këtë rast, ekzekutor të caktuar po jo populli si publik, sepse populli është ai që pret të marrë produktin e drejtësisë, të marrë të drejtën e tij. Okej.